Kanceri i mbretit Charles III, tepër agresiv, William po bëhet gati për fronin. Shëndeti i mbretit Charles është në gjendje shumë më të rënduar se sa mjekët mendonin, sipas ekspertit mbretëror Thomas Quinn. Intervistuar nga gazeta britanike Mirror, ai ka zbuluar se monarku tashmë po përgati djalin e tij, Princin William, si pasardhës, por kjo po mbahet sekret për ta ruajtur edhe nga djali i tij i dytë, Princi Harry. Sipas Queen, planifikimi i lënies së fronit tek pasardhësi është top sekret dhe askush nuk i beson përfshirjes së Harryt në të. Kjo për arsyen e thjeshtë se nëse ai ndihet në ndonjë çast apo mënyrë i fyer ose nuk po i jepet ajo që mendon se meriton, ka dyshime se do të vraponte direkt në media. Mbreti Charles është në dieni të gjendjes së tij shëndetësore. Princi William është në prag të trashëgimisë. Monarku shpreson të mbetet në gjendje relativisht të mirë për të dorëzuar kurorën në moshën 80 vjeç. Megjithatë, kjo procedurë mund të filloj shumë herët pasi forma e tij e kancerit është shumë e rrezikshme dhe agresive se sa menduan mjekët fillimisht, ka thënë eksperti mbretëror. Ai shtoi gjithashtu se askush nuk i beson dukës së suksesit Harryt pasi intervistat që ai jep për familjen mbretërore janë të gjitha në formë kritike, siç është edhe biografia e tij. Duke qenë se parashikimet e mjekëve për gjendjen e Charles nuk kanë qenë fort pozitive, edhe Buckingham Palace, sipas Mirror, po përgatit situatën e trashëgimisë në një regjim ekstrem.